لا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا اذهب شوف وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تداشف ليزر نمسيم نكالور نثام سنجي بري أسبكتف كنيري ودوت بين دوريم أشت ذا دوريمي në përmbajtjen e vetes kur në vrikosesh. Zemrimi ose në vrikosja është një veti që sjell shumë probleme për njeriu, që shkakton shumë dëm. Aleikum salam. Madje është thënë se në vrikosja është burimi i gjitha të këqijave. Ka thënë Jafer ibn Muhammed al-ghadabu miftahu kulli sharrin, ka thënë zemrimi, e vrikosja, e qëllë si çdo të keqja. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, në hadith, ka përmendu se i fort, nuk quhet ai i cili arrin të mund të tjerë në mundje, po i fort është ai që përmban veten kur e vrikoset. Ebu Hurajra radiallahu anhu të regon se i dërguar e Allahut Muhammedi alaihi salatu wassalam ka thënë Lejse shedidu bi sura inne me shedidu ledhi jemliku nefsehu e ndë al-gadab muttafaqun alaih. Nuk që vëdi fort a i që mund të tjerët, që mund shpesh të tjerët, por i fort që vëdi a i që e zotron vetëm, që frenon vetëm kur nevrikoset, që përmban vetëm, parandaron shkaqet e nevrikosjes, të nxehjes, të zemrimit, të natosjes, dhe në qofë se nevrikoset nuk vepran, por përmbahet. Ky quhet njëri i fort. Si pas një varianti tjetër, ose si se pas një hadithe tjetë që ka sjedh Abdullah ibn Mesud, sepse kjo që hadithe e bjohërër, radhiallahu anhu, ndërsa në hadithe në Abdullah ibn Mesud, radhiallahu anhu, përmendet se Muhammed a.s. ka thënë, ma ta udune shedide fikum, kush quhet i fort për ju, mundës i fort, thani me dërguar i Zotit, e ledhi la jasra'hu rrijal, thani, ashtë ai që nuk e mundin do të burrat, قال ليس ذاك وإنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب وإنما السرعة الذي يملك نفسه عند الغضب كثني فورت شو تعيش فرمباهت كون افريكوست كوش فرمباه فاتي ان راس افريكوسيا اي شو تي فورت كونسيبتي ات فورتت دي مونسيت kohën e, aleikum salam, rahmetullah, kohën e gjahiljetit, ishte për njëri që arrin të mund të tjertë, që ishte maj fort, fizikisht dhe i mund të tjertë. Profetës sallallahu aleyhi ve sellem e korrigjoi këtë koncept, dhe të regoj se i fort, është njëri që përmban vetën kur në vrikoset. Ky quhet tamam i fort, se ky njëri që nuk nevrikoset, ka sjellje të mirë. E para dhe e dyta, nëse nevrikoset dhe përmban veten, përsëri kjo tregon sjellje të mirë. Një njëri nevrik mund të ndaj gruan. Një njëri nevrik vret, bën padrejtësi,
dhunon, rreth të tjerët, lëndon, e lëshon gojën. Pra, vërejmë se gjithat këshijat, madje mund njeriu nga nevrikosja mund shprehet edhe fjalën e kufrit. Nuk ndalet në kufit e caktuar nga Allahu. Kështu vërejmë se gjithat këshijat vinë nga inatosja apo nga nevrikosja. Ndaj njeriu duhet që të parandaloj shkaqet cilat çojnë në nevrikosje, në inatosje. Dhe në qofë se inatoset, ta përmbaj veten. Nevrikoset, ta përmbaj veten, mos veproj. Ky quhet i fort, si pas asaj që ka sqaruar i dërguar e Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam. Një njëri që përmban veten ku nevrikoset, ka iman, ka mposhtu nefsin e vetë. Se nevrikosja faktikisht është një ndjeje nefsit, cilën dëshirë për hakmarrje, apo mos përmbajtje e vetës kur ndodh diçka që të lëndon apo të prek ndjenjat. Kjo është nevrikosja. Se njeriu arrin që kontrolloj ndjenjat, mbaj vetën. Kjo është treguesi i mirë për ta. Kjo dëshmon se ky njeri ka sjellje të mirë. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur në një hadith se xhihadi më i mirë është të mposhtësh dëshirën ose të kontrollosh vetën, të mposhtësh dëshirën e nefsit. Ti bër xhihad nefsit. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wal mujahidu man jahada nafsuhu fillah." Mujahid quhet ai që lufton dëshirat e këqija për hir të Allahut, që mposht nefsin, egon e tij për hir të Zotit subhanahu wa taala. Në një hadith tjetër, Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Afdalul mu'minina man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wa afdalul jihadi men gjahede nefsehu fi dhati Allah." Ka thënë, besimtari më i mirë është a njëri që nuk lëndon, nuk dëmton të tjerët me gojën dhe me dorën e vetë. Dhe gjihadi më i mirë është mposhtja e nefsit, mposhtja e egos, të bërë gjihad nefsit dhe egos për hirë të Allahut. Subhanahu wa ta'ala, kjo gjihadi më i mirë. Mposhtja nefsit është më e vështirë se sa gjihadi kundër armikut. Jo kuptohet nga tërësia e këtyre argumenteve të cilat i përmenda. Është më e vështirë që njeriu të mposhtë egon se sa të mposhtë armikun. Dhe në fakt, mposhtja egos, mposhtja dëshirave të ligat të nefsit, është parakusht për fitoren kundër armiqve. Pak të gjë është e vështirë që muslimanët fitojnë betejat kundër armiqve. Prandaj vëllezër, duhet që të punojmë fort, të mposhtim dëshirat e liga, të ruajmë, të përmbahemi, mos nevrikosemi, mos veprojmë sipas asaj që na dikton gjendja e nxehjes dhe të nevrikosjes. Në mënyrë që të kemi sukses në familje, në punë, po dhe në mënyrë që muslimanët në përgjithësi të kenë sukses kundrejt armiqve të tyre. Pastaj, autori ka sjellë dhe hadithën e transmetuar nga Sulejman ibn Surad, radiallahu an, i cili thotë: "Kunna inda an-nabiyyi sallallahu kuntu jalisan inda an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fa idha rajulan yastabani wa ahaduhuma qad intafakhat qad ihmarra wajhuhu wa intafakhat awdajuhu fa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam inni la'alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid a'udhu billahi minash shaytanir rajim قالها لذهب عنه ما يجد فقالوا له إن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال إني لست بمجنون سليمان بن سورت ثوت إشا تكي درغوار زود محمد صلى الله عليه وسلم بريا اندر كاش دو بورا فيلوان تشاهشن نيري بريتورة ونزين شون ju skuq fytyra
dhe i dolën damarët, po i dukeshin damarët e qafës. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, unë di një fjalë të cilën nëse ky e thot, do të ikë zemrimi i natit. Po nëse thot, a unë vlem në shejtan rrajim, do të qetësohet. Atëherë i than, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, lutju Allah të të mbrojë për shejtanit mallkuar, thuaj a unë vlem në shejtan rrajim, mbrohem. Mbështetëm Allahut, më ruaj nga shejtani mallkuar, se ky është kuptimi i fjalës "a'udhu billahi minash shaitani rrajim". Ai tha, unë nuk kam i çmendur. Kështu tha i burri. Nevrikosja është për shejtanit. Shejtani është ai që nxit dhe ngacmon njeriu dhe tundon që të nevrikoset. Atëherë, dhe ilaçi është që ti lutesh Allahut të të mbrojë për shejtanit mallkuar. Kur nevrikoset njeriu, do të thotë "a'udhu billahi minash shaitani rrajim". Dhe kështu Allahu subhanahu wa taala ruan për shejtanit. Allahu ka thënë në Kur'an: "Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu samiu'un 'alim". Nëse të ngacmon shejtani të nxit për keq, kërkon të ndaloj nga një mirë, nxit dhe të tundon për nevrikosje, kërkoj Allah të të mbroj për ti. Kërkoj Allah të të mbroj për shejtanit mallkuar. Se Allah është dëgjues dhe ai është i dijshëm. Atëherë nevrikosja është një ngacmim për shejtanit. Dhe ngacmimet e shejtanit ndërpriten duke i lutur Zotit. Ti kërkosh mbrojtje Allahut të lartësuar. Prandaj Muhamedi alayhisalatu wassalam ka thënë, unë di një fjalë të cilën nëse e thot, do të qetësohet. Të thot, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Prandaj kur njeriu nevrikoset, ta thot të fjalë. Mbahet. Profeti sallallahu alaihi wasallam jep të këshilla sa herë që shikon të përshtatshme, sa herë që shikon të dobishme, sa herë që shikon të nevojshme sallallahu alaihi wasallam. Dhe një edukator i mirë nuk rend, nuk pushon se këshilluar njerëzit. Këshillon sa herë që e shikon nevojshme. Kur dikush në frikos dhe thot, ki frikë Allahën, për mbaje vetën. Lutë Allahu të të ruaj prej shejtanit. Thuaj a'udhu billahi minash shejtani rrajim. Edhe kështu në çdo moment, kur shikon nevojshme, ban porosi. Apo ban këshillë. Profeti sallallahu alaihi wasallam këtu në këtë hadith ka këshilluar që themi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Në një hadith tjetër përmendet se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka këshilluar atë që është në këmbë të ulet, atë që është i ulur të shtrihet. Pra nëse njeriu është në këmbë kur nevrikoset të ulet. Fa in dhahaba anhu al-ghadab wa illa falyattaji'a. Nëse nuk i ikën nevrikosja, atëherë do të shtrihet. Por ky hadith është i dobët sipas vlerësimit të fundit që ka bërë Sheikhu Al-Albani rahimahullahu ta'ala në librin Dha'ifu at-Targhib. Në hadith tjetër përmendet se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë Allimu wa yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru, wa idha ghadiba ahadukum falyaskut. Ka thënë mësojni njerëzit dhe bëjeni të lehët fejnë për ta, në kuptimin mos u banë njerëzit vërsësin fej, o jesë qiru, o le të asë qiru, mos i vini njerëzit në kushtet vështira, mos u avështisoni punët njerëzit, mos i shtrëngoni njerëzit, i jepun lajmet gëzueshme njerëzve dhe mos i largoni njerëzit. Dhe nëse ndonjëri për ju është nevrikoset, let hesht. Kjo është porosia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith. Atëherë, kush nevrikoset, let përmbahet, thot a'udhu billahi minash shaitanir rajim, dhe
ban mirë gjithashtu që të hesht, sikurse përmendet në hadithën e Muhamedit alayhisalatu wassalam. Mbi shpërblimin e ruajtjes së vetes, përmbajtjes dhe mos nevrikosjes apo përmbajtjes së mellefit dhe inatit, Muhamedi alayhisalatu wassalam ka thënë një hadith tjetër të cilin e ka transmetuar Muadh ibn Enes, se i dërguar Allahut Muhamedi alayhisalatu wassalam ka thënë: "Men kazama ghaydhan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu da'ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usil khala'iq yawm al-qiyamati hatta yukhayyirahu min al-hur al-'ayn ma sha'a." Kush bën durim dhe e frenon veten kur nevrikoset, kur inatoset, Allahu i lartësuar në ditën e gjykimit do ta ftoj para gjithë njerëzve dhe do t'jap mundësinë të zgjedh atë që do prej hyrive të xhenetit. Këtë hadith e shënon Abu Daudi dhe Tirmidhiu. Ky është një shpërblim i madh që do të arrijë një njeri që ruan veten, që përmban veten kur nevrikoset. Kur mbushet me zemrim dhe kërkon që të hakmerret. Në këtë moment është e këshillueshme ta përmbash veten. Dhe në qoftë se përmban veten në momente të tilla, Allahu i lartësuar t'i jep këtë shpërblim kaq të madh. Siç përmendet në këtë hadith Muhamedit alayhi salatu wassalam. Hadithi atëherë na nxit që përmbahemi kur inatosemi, kur mlefosemi. Përmend dhe shpërblimin e madh që ka njëri që e përmban veten në kushte apo në momente të tilla. Nevrikosja mund lind nga shkaqe dynjaje. Në këtë rast është e këshillueshme që njeriu mos nevrikoset, nëse inatoset, përmbahet, mos veproj. Dhe nevrikosja mund të ketë edhe shkaqe fetare, një njeri kundërshton fenë e Zotit, apo ca armiq shkelin ligjet e Allahut, sulmojnë muslimanët. Në këtë moment, në këtë rast, nevrikosja është e lavdrueshme, kur furia e zemrimit derdhet kundër qafirave. Kjo është diçka e mirë. Dhe kështu e ka pas profeti sallallahu alejhi wasallam. Muhammedi sallallahu alejhi wasallam nuk ka hakmer hakmar ndonjëherë për veten e tij sallallahu alejhi wasallam. Por kur prekeshin ligjet e Zotit, atëherë nevrikosej për hir të Allahut të lartësuar. Kështu ka treguar Aisha radhiyallahu anha, Muhammedi sallallahu alejhi wasallam nuk i ka thënë ndonjëherë një shërbëtori se pse se ke bërë këtë gjë, apo pse e bërë këtë gjë, sallallahu alaihi wasallam. Por ama kur pregeshin ligjet e Zotit, kur cënoheshin të drejtat e Allahut, kur nuk respektoheshin ligjet e Allahut, zemrimi i tij ishte shumë i madh. Njëherë hyri tek dhoma e Aishës dhe pa forma frymoresh, erdhe me forma frymoresh, ndryshoi fytyra, u nevrikos. Edhe tha: "Eshaddu an-nasi azaben yawm al-qiyamati alladhina yasna'una aw yusawwiruna hadhihi at-tasawir." Ai njerëzit që marrin dënim më të rënd tek Allahu në çdo ditë që gjykimit janë ata të cilët bëjnë këto forma të frymorëve. Ka ndodhur kjo edhe në disa raste të tjera, kur janë prekur ligjet e Allahut dhe për këtë arsye i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është nevrikosur. Mbi porosim për ruajtur për të mos u zemruar, për të mos u nevrikosur, gjithashtu kemi edhe hadithin e Abi Hurairës radhiyallahu anhu, i cili tregon: "Qala rajulun ya Rasulullah awsini," një burr tha: "O dërguari i Zotit, më porosit." Muhammed alayhi wasallam i tha: "La të gdhob, mos u nevrikos." Faradda dhe mirarën, kale: "La të gdhob." Ky burë
ja përsëriti disa herë Muhammed a.s. duke thënë, më porositu I dërguar Zotit, Muhammed a.s. thoshtë mos u lefrikos, mos u zemro. Ky ishte porosia që I dha profeti sallallahu alaihi wasallam. Pse I dha këtë porosi Muhammed a.s. se kjo është një porosi e madhe. Ka thënë Ibn Rajab, rahimahullahu ta'ala, el ghadab, tërku el ghadabi, gjima'u el khajri. Jetma'u el khajri kulla. Vë el ghadab, gjima'u el sharr. Ka thënë nevrikosja, inatosja, është burimit këshijave. Ndërsa mos nevrikosja, është ajo që sjell të mirat për njeriu. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë këshill, ka thënë mos u nevrikos. Abu Darda radhiyallahu anhu tregon se një burr ka thënë Muhamedit alaihi wasallam: Ya Rasulullah, alli dullani ala amalin yudkhiluni al-janna. Qala la taghdab wa lak al-janna. Tha i dërguar Allahut, më tregon një punë që më çon në xhenet. Më tregoj një punë që më çon xhenet. Muhamedi alayhi salam I tha, mos u nevrikos. Dhe kështu do të arrish xhenetin. Mos u nevrikos, se poqëse ruan veten dhe nuk nevrikosesh, ke për të arritur xhenetin. La taghdab wa lak al-janna. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu thot. Thash, madha yuba'iduni min ghadabillahi ya Rasulullah? Kale, la të gdhëm. I thashoj dërguar e Zotit, qëfar më ruan nga zemrimi të Allahut të lartësuar? Tha nga zemrimi të Allahut të lartësuar, të ruan, do më thënë, mos në vrikosja. Pra ne I tha, pra kjo është kuptimi hadithi, I tha, mos në vrikos. La të gdhëm, mos në vrikos. Në këto hadithe, profetë Osman ka dhënë një porosi shumë qartë, mos në vrikos. Nevrikosja burimit këshijave, siç e përmendëm pak më parë. Ndërsa mos nevrikosja, ruajtja e vetes ku nevrikosesh, është burimi të mirave. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë këtë porosi. Fjala Muhammed sallallahu alaihi wasallam la taghdab, mos u nevrikos, ka dy kuptime. Si shpjegon Ibn Rajabi rahimahullahu ta'ala. Kuptimi parë është që njeriu të ruhet nga shkaqet që çojnë në nevrikosje. Të pajiset me ato shkaqet cilat e ruajnë nga nevrikosja. Dhe ose me ato veti që e ruajnë nga nevrikosja, siç është vetëm vetitë e mira, sjelljet e larta. Është butësia, turpi, thjeshtësia, bujaria, shpirt mirësia, falja, buzëqeshja. Këto janë ato veti cilat bëjnë që njeriu të mos nevrikoset, mos inatoset. Andaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë mos u nevrikos, se kur njeriu ka këto veti, nuk nevrikoset dhe nuk vepron keq. Njeriu që nevrikoset I ka gjitha këto probleme. Nevrikosja tregon apo shpreh menimallsi. Nevrikosja njeriu nevrik nuk është shpirt mirë. Flasim kur njeriu te kalon s'ka caqet me fjalë. Njeriu që vepron sipas nevrikosjes nuk fal e tjerë. Kuptimi I dytë, ka thënë Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, është që njeriu të mos veprojnë sipas, domethënë mos veprojnë ku nevrikoset. Njeriu mund të nevrikoset, mund të inatoset, por të mos veprojnë. Ta ruaj veten, të përmbahet. Ky është kuptimi I dytë.
Prandaj Allahu ka thënë në Kur'an walladhina idha ma ghadibu hum yaghfirun, dhe ata cilët kur nevrikosen, kur nxehen, i falin njerëzit. Dhe ja vlen të përmendim këtu faktin se dietarët e vetit kanë thënë që ruajtja e vetes, përmbajtja ku nevrikoset është për kufizim i sjelljes mirë. Kjo është sjellja e mirë, që njeriu të ruaj veten, mos nevrikoset. Sikur që ka thënë Abdullah ibn Mubarakut rahimahullahu ta'ala, më thuaj një fjalë që përmbledh sjelljen e mirë. Ka thënë tarkul ghadab, ka thënë të mos nevrikosesh. Kjo përmbledh sjelljen e mirë. Nëse njeriu nuk është nevrik, apo nëse njeriu përmbahet kur natos dhe nevrikoset, kjo tregon se ky njeriu është me sjellje të mirë. Po kështu e kanë shpjeguar sjelljen e mirë edhe Ahmed Muhammed dhe Ishaq ibn Rahawi, Allahu i mëshiroft. Umar ibn Abdulaziz rahimahullahu ta'ala ka thënë, qad aflaha men usima min al hawa wal shahwati wal ghadab, qad men usima min al hawa wal ghadabi wal tama'a, ka thënë do shpëtoj njëri që nuk i ka tri gjara, që Allahu e ka ruajtur për tri gjarave, prej epshit, zemrimit, do të thonë epshit, dëshirës së nefsit, zemrimit dhe lakmis. Tri gjara, thot, kush nuk i ka, apo kush ruhet prej tyre, ai ka përshpëtuar. Mos jesh nevrik. Ose të taruhet të përmbash veten, të frenosh veten kur nevrikosesh. Lakmijat, mos kesh lakmit të prume. Dhe gjithashtu të mposhë dëshirën e nefsit. El Hasan El Basri rahimahullahu ta'ala ka thënë, arba'un men kunne fihi usima min ash-shaytani wa harramahu Allahu 'ala an-nar. Kush i ka katër gjëra do të mbrohet prej, është mbrojtur prej shejtanit dhe Allahu lartësuar do t'ia bëjë të ndaluar hyrje në zjarr. Ka thënë, kush men meleke nefsehu ani rraqbati wa rrahbati wa shahwati wal ghadab, kush arrin të zotrojë, të frenoj nefsin kur dëshiron diçka, kur ka frikë për diçkaje, kur dëshiron, kur është i pasionuar pas diçkaje, kjo është e treta, dhe e katërta, kur nevrikoset. Kush arrin të frenoj vetën në këto katër, kundrejt këtyre katër gjërave, thotë ai do të mbrohet për shejtanit dhe gjithashtu do të shpëtojë nga zjarri i xhehenemit. Ti marrim këto me radhë, këto katër. Dëshira, kur njeriu dëshiron diçka, të frenosh veten. Se njeriu mund të dëshirojë gjërat lejushme dhe gjërat të ndaluara. Të frenosh veten nga gjërat e ndaluara, sepse gjërat e ndaluara shkatrojnë njeriu. Kur friksohesh, kur njeriu ka frikë, mund të përpiqet me çfarëdo lloj forme që të shmang atë gjallë për cilës ndjen rrezik. Edhe këtu mund të ndërmarr hapa të dëmshëm, ndaluar. Mundet që të bëj harame, mund të dëmtoj të tjerët vetëm nga frika. Kush e përmban veten, për shembull, njëri që ka frikë në luftë, rratiset nga fusha e betejës, bën një gjunaht të madh. Njëri që ka bën një gabim nga frika se mos e zanë me këtë gabim, bën një gjunaht apo një krim më të madh. Pra, edhe në rast tremje apo friket, njëri të përmbaj veten.
Kur njeriu është I pasionuar pas diçkaje, kur I është bërë zakon ves apo huq diçka, të frenoj veten, truhet. Dhe e katërta kur nevrikosesh. Truhesh veten kur nevrikosesh. Nëse e përmban veten kundrejt këtyre katër gjërave, shpëton nga shejtani, shpëton nga zjarri I xhehenemit. Dhe së fundi vëllezër, do të përmend një hadith cilin e ka sjell apo një tregim që ka sjell Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, I cili thot, mbrin Medine Ujejnetu ibn Husun. Ky ishte një ka qenë një kryetar fisë apo një prej beduinëve në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të cilit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam I ka dhënë një shumë parash apo pasurie për t'i fitu zemrën, për çmang dëmet të këqijat e tij. Dhe ka pranuar Islamin. Mirpo në kohën e Abubekrit radhiyallahu anhu dezertoi. E la fen Islame, atëherë kur shumë beduinë lan Islamin. E sollën si rob tek Abubekri radhiyallahu anhu dhe ky bëri tobe, pranoi prap Islamin. Edhe u bekë radhiyallahu anhu e latë lirë. Në kohën e Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu, që ku se transmeton, Abdullah ibn Abbas I vjen Medina. Kjo Ujejnet ibn Husun. Edhe shkon të këdjali vlajt e ti, të knipi vetë. El Hur ibn Qajs. Edhe mu thot që Allah më vërtuar në ka shumë se sa regjistrat. Asgjë nuk mund të rënë pas Musaj a.s. Ulej me ta Radiallahu anhu a.s. Ky njëri I kur ka thënë është duke ftuar njerëzit në fejnë Allah të nërcuar që mos në gjojnë ato të kuhet por ata nuk ndryshon që të largohen nga Egjipti për shkak se nuk mund të nuk mund të wa qawmahu li jufsidu fil ard nuk po gjykon drejt gjërat me cilët janë mësuar prindri nuk të regon se Muhammed a.s. ka thë e si do të lësh I than Musaj so edhe njerë apo ndishe nga a.s. e pro shpresë e hu Ashtu si kurse kam bërë të dërguar të Allahut, nuk më edhe bërë lutje. Tha, burat e shtetit ti. Kure as edhe